Mirë njëherë mirëseardhjen Ish-deputeti demokrat Gent Strazimiri. Mbrëma dhe faleminderit. Së pari duhet ju pyes, dy liderët e opozitës, zonja Kryemadhi dhe zoti Basha, kanë nisur ditët e fundit një tur takimesh. Zonja Kryemadhi në Shtetet e Bashkuara dhe në Itali, ndërsa zoti Basha në Britaninë e Madhe. Është një tur takimesh ndërkombëtare për të kërkuar një zgjidhje të mundshme për një lobim për krizën politike? Jo, është një tur takimesh ndërkombëtare i planifikuar, sepse kryetari i Dhomës Lordëve, kryetari i Parlamentit Anglez nuk të pret brenda ditës. Është sigurisht një tur ndërkombëtar i planifikuar dhe i dedikuar edhe për të informuar partnerët ndërkombëtar, miq ndërkombëtar në nivelet e tyre më të larta për situatën në Shqipëri, pse po ndodh, çfarë po ndodh dhe si mund të zgjidhet. Kështu që është një bashkëbisedim i hapur. Të mbetemi tek çështja si mund të zgjidhet. Sepse çfarë ka ndodhur dhe po ndodh, besoj se ndërkombëtarët tashmë e dinë. Po, duhet largohet qeveria, siç e kemi thënë. Kjo është nga pikpamja jon, zgjidhja e vetme. Të largohet Edi Rama, kryeministri i kapur në flagrancë duke vjedhur vota përmes dosjes 339 dhe 184 përveç pabërave të tjera që ka në 6 vite, dhe atëherë t'i hapet rrugë procesit me një qeveri tranzitore, kujdestare, e cila të çojë vendin në zgjedhje dhe të bindë shqiptarët dhe shoqërinë shqiptare, veçanërisht opozitën, që zgjedhjet mund të jenë të lira dhe të ndershme. I keni arritur t'i bindin ndërkombëtarët për këtë kërkesë tuaj? Jeni informuar, dialogu ka qenë i mirë, takimet kanë qenë të ngrohta dhe miqësore, kanë qenë mirë kuptuese. Kështu që unë besoj që po, ajo sa mund të bëjë një vizitë informuese ka kryer funksionin e saj. Zoti Strazimiri, në fund të javës, ditën e shtunë, do të mbahet protesta e radhës e opozitës. Çfarë proteste do të jetë ajo? Më e madhja e gjithë historisë. Këtë e kemi dëgjuar para çdo proteste. Do ta dëgjoni dhe shikoni prapë, kemi dëgjuar gjithashtu para çdo proteste që kjo do të jetë protesta që do rozoj Edi Rama. Dhe kanë qenë vazhdimisht ato, po, në çdo protestë që bëhet, populli tregon se është në këmbë, veçanërisht datës 13 maj, ishte vërtet një gjë e menjëhershme, ishte një protestë që në fakt zgjati 72 orë, se nisi me datën 11 dhe përfundoi me datën 13 në një shi të rrëmbyshëm, ku mijëra njerëz marshuan rrugëve të Tiranës pa pyetur për shiun, pa pyetur për kushtet atmosferike, që tregon që tashmë ka nuk vetë më në pyetje. Fakti që opozita e populli opozitar në rrugë është më së i vendosur, është i konsoliduar, nuk ka asnjë hap pas. Kjo sigurisht do të arrijë një maj tjetër edhe më të lartë me datën 25 maj, në një grumbullim të shqiptarëve po aq të vendosur, edhe më të shumt në numër dhe sigurisht duke ofruar ndjeshëm edhe ditën e fitores, fundin e Edi Ramës. Zoti Strazimiri, në parlament duhet flas pak për deputetët e rinj opozitar që janë futur në parlament. Një pjesë e madhe e tyre, për të mos thënë të gjithë, janë bërë pjesë e memeve, e batutave, e një tallje publike, veçanërisht në rrjetet sociale. A ndjeni përgjegjës ju si Parti Demokratike për njerëzit që keni futur në këto lista, nëse do të kishte pasur emra të tjerë në listat e qoftë Partisë Demokratike, qoftë Lëvizjes Socialiste për Integrim, të paktën do kishit shmangur këtë tallje të madhe publike që po bëhet me këta individ? Dëgjova edhe një intervistë Kryeministrit Rama, i cili tha nuk është faji im, nuk i futa unë, tha i futi Basha dhe Kryemadhi. Ati gjithmonë e ka fajin Kristaqi, që edhe për pjellën e vetë e ka fajin Basha, Kryemadhi, Sali Berisha, i kur nuk ka faj vetë. Mbas gjithë kësaj që ju thatë, ajo që mua më ka bërë përshtypje është një paqe në parlament, që do të thotë ka një nivel barazie intelektual, serioziteti politik, nuk ka më sherrë, nuk ka më mosmarrveshje. Mosmarrveshjet zgjidhen që përpara se të lindin. Parlamenti është fiks ai që do të donte dikush të thoshte, po debati zhvillohet nëpër institucione, tashmë kemi një debat të qetë, të barabartë nëpër institucione. Çështja e listës, nuk e di a e keni vënë re, meqense e keni parë, i përkasin përgjithsisht partive aleate. Janë parti aleate të vogla, s'kishte arsye për të mos i futur, janë persona që rezulton që 1 miligram aty në atë komunitetin e tyre ku veprojnë kryesisht lokal, ndoshta një palë vota i sjellin dhe s'ka arsye domethënë ti përzesh dhe të mos t'i vesh. Çfarë votash mund të sjell për shembull një individ 77 vjeçar i cili ka qenë edhe i dënuar që nuk pas ka deklaruar? Kjo është një pyetje shumë interesante, por ta thash i përket përgjithsisht listës së aleatëve, nuk janë të Partisë Demokratike. Janë persona që unë mendoj që e kanë merituar të jenë numri 153 dhe numri 157 një listë me 140 veta, kështu që për këtë nuk kam asnjë pishman.
e rëndësishme është dhe pyetja që ngrehet është ky parlament me këta individ, me këto meme, pse është kaq i paqëm sot? Sa po i zgjidh problemet e shqiptarëve, sa po ecën përpara? Ju keni futur këta individ, i keni pranuar në lista. Duat ju pyes, nëse do të ketë zgjedhje të tjera parlamentare kur të ketë, që natyrisht edhe ju do të merrni pjesë, do të tregojeni më të kujdesshëm qoftë tek njerëzit që me të cilët do të bëni aleancë, qoftë tek listat që ata do t'ju servirin. Është shumë interesante se si juve ju bezdisni numrin 158 dhe 157 në listën me 140 emra të Partisë Demokratike. Dhe nuk ndodh prap larg qoftë që t'i braktisni mandatet. Jo, të ka ndodhur larg mos qoftë, që majoranca me gjithë që nga numri 1 i listës deri në numrin 140 sa apo 74 sa e ka, shkojnë jashtëzakonisht mirë me këta. Nuk zihen, nuk ndjehen as pak të ofenduar prej tyre, kanë një marrëveshje të mrekullueshme politike, praktikisht kjo sër qeverisë vendin. Dhe ky do të ishte problemi, besoj, i të gjithëve ne. Nuk është fakti se me çfarë mbyllet lista e Partisë Demokratike. Në legjislaturën që shkoi, lista e Partisë Socialiste nuk arriti të mbyllej dot. Gjithë pjesa, përfshirë ata që ishin për shembull lista Lezhës, nuk arriti të mbyllej, ishin në burg të gjithë. Kjo ishte një pyetje që ishte shumë interesante edhe atëherë. U prodhuan meme edhe atëherë. Nuk bëhej fjalë për njerëz që ngjallin humor në parlament, bëhet fjalë për njerëz që kishin shëtitur burgjet e Evropës dhe në fund fare kishin përfunduar në burgjet e Shqipërisë. Parlamenti 2013-2017, veçanërisht në listën e Lezhës, u mbyll me 139 veta. I 140 ishte në burg. Lista mbaroi s'kishin kë zgjidhnin më. Unë besoj që kjo është dramatike dhe ky është thelbi i gjës. Duke vendosur, shpresoj që e kemi tejkaluar fazën e futjes në parlament. Jo, keni pa atë kryeministër i cili vazhdon të thotë, sot më doli, si sot një vit më parë, pas ka thënë, jak pa Kazani Baltosjes, ku ishin kriminalet në parlament? Ky vazhdon të drejtojë vendin. Unë këtë kam siklet. Nuk më fut fare në siklet fakti që ju thoni që numri 157-158 nga lista me 140 emra i Partisë Demokratike qëlloni njëri që ngjall ka humor. Njeriu që ngjall humor, njeriu që të fut burgosurit brenda, ato më të padenjin e kanë krye të vendit. Ai bën listën me 140 të tjerët, të cilët pjesën më të madhe i kanë burg dhe nuk skuqet. Unë mendoj që këto janë problemet e vendit, jo kjo tjetra. Këto janë probleme estetike dhe unë besoj që një vend që vuan për bukur, 43% qytetarëve i kanë uri, realisht në uri dhe në mjerim, po ta thot raporti i Departamentit të Shtetit dhe Drejtësisë, nuk ka probleme estetike, ka probleme ekzistence. Ekzistencën në dorë, ekzistencën ja shkatron ky kryeministër. Po, zoti Strazimiri, keni futur përfaqësuesit tuaj tani më në KQZ, po mendoni edhe për KZAZ-t. Çfarë kuptimi ka kur nuk hyni në zgjedhje, kur keni dalë nga parlamenti, pra nuk jeni mas parti parlamentare të kontrolloni punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Atëherë, është një drejt ligjor, është një drejt që është në gërm, jo në frim, nuk ka nevojë për interpretim. Për shkak se jemi, sepse ne ekzistojmë fakt të drejtën. A ka kuptim të kontrolloni zgjedhje fars, ato që juaj i quani fars? Sigurisht ka shumë kuptim në mënyrë që juve t'ju mbushet mendja që nuk është, siç thotë, deklaroi ai, zoti Strazimiri, gjithmonë sipas Partisë Demokratike, zgjedhjet me sa duket do të jenë fars. Duke qenë brenda në komision, duke qenë brenda veçanërisht në KZA-zon, do të sjell dokumentin që zgjedhjet janë fars. Dhe atëherë ju përsëri do të thoni që gjithmonë sipas këtij dokumenti, që sipas zotit Strazimiri apo sipas Partisë Demokratike, duke u distancuar nga lajmi, këtë unë do ta bëj. Ju pastaj zgjidhni dhe merrni dhe mos së ta jepni. Në kushtet kur unë jam brenda dhe kur tashmë po dalin se çfarë ka ndodhur gjatë këtyre ditëve që ne nuk ishim dhe nuk ka qenë neglizhencë jona kjo punë, ka qenë mund t'ju them që ka qenë e menduar. Ti linim të vazhdojnë dhe pastaj në një moment saktuar të çonim përfaqësuesit tanë sipas kërkesës ligjore. Nuk është një gjë që ka ndodhur mbrëm në darkë dhe ne i quam sot. Nuk po din të mbyllin letrat. Zgjedhjet janë fars, janë njësoj si në 91. Në vitin 91 Rami Zalia, në moton demokraci por në partinë e punës, unë e mbaj mend të mirë atëherë, Frontin Demokratik, Bashkimin e Rinisë Punës Shqipërisë, Lidhjen e Grave të Punës Shqipërisë, organizatën e veteranëve të tërë, i ngriti nga varri, dhe i tha shkoni regjistroni fushat si subjekt zgjedhor, sepse ne kemi pluralizëm tashmë. Partia e bëri glasnosin dhe perestrojkën, nuk ka nevojë të kemi një opozit tjetër. Kjo po ndodh dhe sot, po ngren Bashkimin e Rinisë Punës Shqipërisë, bashkimet profesionale, po mbyllin në letrat që gjasme të kemi një proces. Në fakt ne sot jemi në monizëm dhe kjo do t'ju vi edhe përmes dokumentave, siç ka filluar që sot t'ju vi. Jemi përpara faktit që kryebashkiaku Vangjush Dako, së bashku me shtabin elektoral Partisë Socialiste, janë thirrur që të njëjtën e kaluar në prokurorinë e krimeve të rënda për të dëshmuar, do të thriten, për të dëshmuar si persona në dijedinjë të ngjarjes për dosjen 339. Kaq shumë e përfolur, kaq shumë e denoncuar veçanërisht nga Partia Demokratike. Jeni të paktën keni një lloj optimizmi apo tek puna e prokurorisë që më në fund diçka
Jo, jam I habitur. Pse tani? Pse tani, pikërisht kur Është një pyetje shumë interesante. konkretizuaj që zoti Dako nuk do të jetë më? Është një pyetje shumë interesante. I gjithë procesi politik, në fakt, lakurisinë e zgjedhjeve dhe çka ka ndodhur në vitin 2017, sa është legjitime kjo qeveri, në fakt e ka provuar dosja 339. Deri pak javë përpara se ne të dorëzonin mandatet në parlament, sigurisht për këtë arsye, edhe për këtë arsye, prova kryesore që ne kishim për legjitimitetin e kësaj qeverie, prokuroria e përgjithshme tha, prokuroria e krimeve të rëndabile bëri një deklaratë ku tha nuk është personi I hetuar zoti Dako, nuk e kemi marrë në pyetje sepse nuk është ende personi I hetuar. Pyetja ime është pse është sot personi I hetuar? Është marrë si person që ka dieni për ngjarjen, por jo I do të thotë që as I hetuar nuk është. Më lejoni t'ju kujtoj dhe t'ju shpjegoj që të tilla farsa në një monopartitizëm, në një sistem monopartijak që kontrollon shtetin, jo thjesht qeverin, I kemi parë në vitin 1991. Është pjesë e të njëjtës lojë për të bërë sikur kemi demokraci, glasnost dhe perestrojka. Partia tashmë ka kuptuar gabimin, po fillon të bëjë ca gjëra që në fakt nuk ishin dorë të partisë, por partia po ndreq ca gabime. Nuk është kjo situata. Ajo që ku duhet ishim dhe ku ishim deri pak vite më parë, është kur një politikan kapet në një qoftë një hije të vogël skandali si në Austri. I jep dorëheqjen me njëherë, partia merr masat e veta, prokuroria fillon hetimin, parlamenti I heq imunitetin. Ka ndodhur këtu në Shqipëri, ka ndodhur vazhdimisht. Nga viti 2009 deri në vitin 2013, nga viti 2005 deri në 2009. Disa ministra kanë dhënë dorëheqjen në mënyrë të menjëhershme, disa ministra janë vendosur në dispozicion drejtësisë. Në Austri çfarë ka ndodhur? Kryeministri nuk tha derisa të dalë I fajshëm me, siç u tha për Sajmir Tahirin, derisa të provojë drejtësia që është I fajshëm ky letëri këtu. Rrëzoi qeverinë dhe doli në kërkoi zgjedhje të parakohshme. Për çfarë arsye? Ka kërkuar Austriakët nuk kanë brirë zonjë. Austriakët janë njerëz si ne. Po them që shumë pranë austriakëve në një mënyrë të menduar e po të reaguar kemi qenë edhe ne jo pak vite më parë, pse nuk reagojmë sot. Pse pranojmë ne që ky kryeministër të thotë përderisa drejtësia nuk e ka dënuar Sajmir Tahirin kur ka dalë tek përgjigjet e antimafes italiane, në një vend ku nuk duhet ishte me njerëz që nuk duhet ta lidhte asgjë, duke bërë ca muhabete që nuk duheshin bërë. Tani Sajmir Tahiri mund të ketë dalë tek përgjigjet e antimafias, po fakti që Sajmir Tahiri nuk është akuzuar për një gjë konkrete nga antimafia italiane? Këtë e thotë dhe kryeministri, këtu ndryshojmë ne nga austriakët. Këtu ndryshojmë ne nga austriakët dhe nuk duan t'ja dinë nëse akuzohet nga antimafia italiane apo jo, është provuar që është pjesë, nëse u provua këtu pa dalë ke antimafia italiane. Ju ka shitur makinën, bënte pushime me ata, ka lëvizur me skaf me ata. Austriakët në fakt diç po I thon Shtrahes, I cili nuk ka bërë asnjë nga këto gjëra. Thotë kanë bërë një bisedë 6 orëshe ku asgjë nga ato që është biseduar nuk ka ndodhur. I thonë që të gjithë nuk duhet hishe atje, nuk të lidh gjë me ata njerëz, ti nuk mund të bëje, nuk mund të qëndrosh asnjë sekondë në një bisedë ku diskutohesh për fonde dhe pa ligjshmëri, keq përdorim pushteti të taksave të mia. Këtu ndryshojmë ne nga austriakët. Shtrahe doli dhe tha, më lejoni të mbaroj, se është shumë interesante. Doli dhe tha, po, kam qenë në këtë bisedë, kam qenë për arsye krejtësisht jo politike. Ai konsideronte arsye thoshte më bëri përshtypje shumë zonja që kisha përballë dhe doja të vazhdoja të lidhja miqësi me të, dhe megjithatë tha, unë po jap dorëheqje sepse nuk duhet kisha qenë atë moment. Sot kryeministri Kurz, kancelari Kurz ka kërkuar sekretarit përgjithshëm të partisë së lirisë në Austri, I cili ishte ministri I brendshëm, dhe I ka thënë, në qoftë se këto biseda bëheshin, po ti s'mund të jesh I pari në këtë pozicion, sepse ti s'ka mundësi të mos e kesh ditur që në ambientet tuaja diskutohen të muhabete. Dhe sot ai ka dhënë dorëheqjen. Kështu që unë besoj që është fare e thjeshtë, mjafton të mos fshihemi pas gishtit, mjafton të guxojmë të themi të vërtetën, edhe kur ajo godet kryeministrin, të gjithë bashkë sa jemi, pavarësisht se si qytetet të qëndrojmë në këmbë. Do ikë ky kryeministër, do të vijë një tjetër cili do qoftë, të qëndrojmë në këmbë që ai të mos ta bëj. Kështu bëhemi, I afrohemi pak austriakëve dhe Evropës, jo me raporte fake që kemi mirë punën. Zoti Strazimiri, ti kthehemi edhe një herë punës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Sot janë regjistruar kandidatët e bindjes demokratike. Ju sërish e keni kundërshtuar këtë regjistrim duke e cilësuar të palishëm. Përse? Është, besoj, edhe ju e keni të qartë. O duhet paraqesësh një listë me zgjedhës që të përkrahin, ose duhet kesh të paktën prej 6 muaj një deputet tëndin në parlament, jo një deputet që të mbështet, merr një borxh nga dikush, nuk është kjo. Ligji thotë deputet të partisë. Nuk ka një të tillë. Termin mbështetje ligji nuk e njeh. Partia Socialiste shteti monist, po bën ca favore shumë interesante që ne të na e shes si demokraci dhe si garë këtë punë. Unë nuk e haj, ju mund zgjidhni të frini e qetë. Disa kemi kandidatin e bindjes demokratike për Bashkinë e Skraparit, I cili është tërhequr nga gara dhe deklaron që është kërcënuar.
Po, prej jush e kam marrë vesh, nuk e njoh zotrin. Sot, pas ka dalë dhe një kandidat tjetër, po ashtu i bindjes demokratike që ka denoncuar procesin si një proces farsë. Edhe kandidati i Lezhës është tërhequr, ndërkaq edhe në Fier janë tërhequr këshilltarët e bindjes që garonin për Këshillin Bashkiak të qytetit, 21 kandidat. Nuk njoh asnjërin prej këtyre zotrive. Po, me kandidatin e Lezhës kam një njohtje, nga larg do të thoja, por nuk mund ta di. Ata e thonë vetë, shprehen vetë, do me thonë se si është çështja, shprehen të gjithë në një gojë, o janë kërcënuar, o thonë që as nuk e di që e kanë pasur emrin, ose thonë që as këta tjerët se kanë pasur emrin, ose siç është rasti i kandidatit Lezhës, i cili në fakt ka denoncuar dhe të gjithë procesin, thotë tashmë e mora vesh që bëhet fjalë për një farsë elektorale dhe asgjë më shumë. Zoti Strazimiri, ndërkaq që Kryeministri Rama vazhdon rrugtimin e tij drejt zgjedhjeve të 30 qershorit. Ka ardhur një kërcënim shumë i qartë, i cili është përsëritur sot, duke deklaruar se kush do të prekë zgjedhjet nuk do të ketë hyrje në Bashkimin Evropian dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra do t'i ndalohet. Nga kush ka ardhur kërcënimi? Kështu ka deklaruar Kryeministri Rama. Kush prek votat e 30 qershorit? Është shumë interesante. Flet ka folur në emër të euroatlantikëve. Kur vjen fundi gjithmonë bëhen qesharaka. Mund t'jetë me siguri që Kryeministri nuk e ka nxjerrë nga xhepi i tij. Ju a tha këtë që nuk e ka nga xhepi i tij? Nuk besoj që Kryeministri flet në emër të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Ka folur, sapo ka folur. Unë di që në emër Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk flet asnjë kryeminist i botës. Ky joni fliska. Megjithatë ka deklaruar që do t'i çojë në burg, duke përmendur ligjin, ai dhe Ministri i Brendshëm, të gjithë njerëzit që do të prekin votat. Po. Ministri i Brendshëm dhe Kryeministri këtu në këtë vend të dënon me burgim të përjetshëm, apo të nxjerrë të pafajshëm, apo të merr fare në pyetje si niçen me gjushin. Këtë do të ndryshojmë, do ta ndryshojmë. 30 qershor, farsa e këtij njeriu që flet në emër të Bashkuara të Amerikës, ky që bën dhe ç'bën procese gjyqësore, ky që dënon apo nxjerr të pafajshëm njerëz, ky nuk do ta ketë të gjatë. Nuk i nemi të vendosur të mos ketë më monizëm këtë vend, e kemi provuar 46 vjet, nuk e ham më. Si do t'i pengoni zgjedhjet? Me të gjitha mënyrat që pengohen zgjedhjet që nuk janë demokratike, që është në fakt një konspiracion kundër rendit kushtetues dhe sistemit demokratik në Shqipëri, të fituar më aq mund dhe djers. Ju e dini që ndërkombëtarët nuk e mbështesin shkatrimin e procesit zgjedhor. Nuk bëhet fjalë për shkatrimin e procesit zgjedhor. Sepse kur thoni me të gjitha mënyrat, nuk kuptohet edhe me dhunë. Ne ju thamë nuk do të ketë, ne po ju themi nuk do të ketë zgjedhje. Ka një problem, se kjo puna dhunës këtu rrifet si në një sherr rrugaçës mes rrugës numri 3 e Partisë Demokratike, personi i kontaktit me policinë që shkon të kontaktojë me policinë dhe rrahin live edhe faljush. Këtë e ka marrë vesh opinioni publik dhe dhunën e bën opozita. Nuk është dhunë, askush nuk ka pyetur më çfarë bëhet me këtë skuadër që në atë mënyrë si një sherr rruge goditin në atë mënyrë një zyrtar të lartë të opozitës. Askush nuk ka pyetur çfarë bëhet me ta. Ka filluar një procedim, janë marrë ndjekje penale, janë pezulluar nga detyra siç e kanë fakt manuali i policisë së shtetit, askush nuk interesohet. Gjithë kanë hallin pse i hedhin këllcaca ca fëmijë përballë policisë dhe po shqetësojnë policën. Edhe molotov. Jo vetëm shashka dhe po, ashtu është, janë hedhur dhe bomba me gaz do të cilës mund dhoma të fëmijëve ke bregu i Lomit, askush nuk foli. Askush nuk gjeti të kërkojë një përgjigjes. Ore hidhet në këtë mënyrë ky gazi do të cilës apo jo. Ju keni gazetar dhe kameraman tuaj që janë shtrirë për dhe, një prej tyre ka ndihmuar sa i dollapi, prandaj mbeti atje. Dhe askush nuk tha, ore, kush i hedh këto bomba? Të paktën tek gazetarët, a mendon se ka gra, a mendon se ka fëmijë, a mendon se ka grashta të zënat, se ka burrat vjetër që jetojnë nëpër ato pallate. Gazetarët kush i shtriun tokë me gaz do cjellës. Kjo është dhunë për mendimin tim dhe është e patolerueshme. Turmat mund të bëjnë dhunë, shteti jo kurr. Shteti është i detyruar të zbatojë ligjin, shteti paguhet me parat tona, pikërisht që të tilla situata ti dominojnë në bazë të ligjit dhe jo sipas pasioneve politike. Unë mendoj që kjo është thelbi i çështjes, në cilin e kurrë nuk e kapim. Kjo ndoshta na bën aq larg kemi austriakëve se një orë me avion e kemi. Zoti Strazimiri, për protestën e shtunës, do t'i bëni thirrje mbështetësve tuaj që të jetë një protestë paqësore? Ne kemi bërë gjithmonë protestën, që protesta do të jetë paqësore, ne nuk kemi planifikuar dhunë, kurrë. Por është vështirë që një popull që në 43% të tij jeton në apo nën nivelin e mjerimit, kur dëgjon që duke bërë protesta paqësore si ato në Austri, 3 orë gjatë. Në Austri doli Sebastian Kurz, bili u tha, njerëzit u shpërndanë përpara se ai të dilte. I thanë shkonin në shtëpi sepse unë në orën 19:45 dhe 19:45 fiks doli, është interesant. Tha do të marrë vendimin e duhur. Kini besim tek unë, njerëzit vajtën shkonin në shtëpi dhe i përkisin opozitës, jo kryeministrit. Këtu tek ne del një ministra e qeverisë, ajo që ka marrëdhëniet me parlamentin dhe institucionet, ajo del
dhe thotë që me të tilla protesta ne rrojmë dhe 100 vjet. Unë nuk mund t'ju them njerëzve që jepini një përgjigje ndryshe nga ajo që kjo po kërkon. Dhe unë besoj që nxitësi i dhunës në këtë vend, ushtruesi i dhunës në këtë vend, qoftë në protestë, është qeveria, është Edi Rama dhe askush tjetër. Zoti Strazimiri, ju falenderoj që ishit në studion qendror të lajmeve të Radio Televizionit Ora. Nderuar teleshikues, parashikimi i motit dhe kthehemi sërish bashkë. Mirëmbrëma të dashur teleshikues të Radio Televizionit Ora. Ju ftoj të ndiqni motin